Ja dhe koha tonë sot këtu në Florina. Se si u gdhim neve. Dale, se do futem brenda në borë. Ja. Pa na thoni një çik, çfarë kohë keni juve atje ku jetoni? Nuk e besoj t'jeni kaq me fat sa neve. Lere, prap ditë e bardhë na u gdhi. Valojmë prap tani me fshesa, me lopatra. Nga një anë është kohë e bukur, nga ana tjetër na është mërzitur pak kjo dëbora. Vesha dhe unë xhypin e vëllait, edhe dola të bëj një video. E, shikoni, po na bie dëborë. Shpresoj të mos mbaj shumë ditë se nuk e kemi oreksin si shumë. Dale t'u tregoj pak se ç'po bëjmë neve pa mirë, që po bie dëborë jashtë, po neve brenda ç'po bëjmë. Edhe siç u thash, jashtë po bie borë, brenda e dëgjoni zjarrin e, erdhëm po këtu në fshat e vjera, të pimë edhe neve një kafe në sobën me dru. Prisni një sekondë u tregoj. Dale, hapu moj. E? Si u duket? Soba me dru, u ka marrë ndonjë çikë malli apo jo? Tani do pjekim edhe, do pjekim, do vim dhe një kafe këtu, do ta pjekim mbi sobë dhe kafenë. Edhe ç'të pish o njerëz.